Mirëmbrëma, mirë se takohemi sërish në argument. Maqedonia prej dje është më në një fazë, le të themi, të etheve parazgjedhore. Pas dy anulimeve paraprake të datës së zgjedhjeve që ndodhen brenda këtij viti, Maqedonia edhe zyrtarisht shkon në zgjedhje të parakohshme parlamentare të caktuara për më datë 11 dhjetor. Vendimi unë shkrua sot nga kreu i kuvendit Trajko Veljanovski pas një takimi paraprak me kreun e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, me zotin Çiçakovski për të vërtetuar gatishmërinë e këtij institucioni si organi i obliguar për organizimin e zgjedhjeve. Por, për diskutuar rreth periudhës parazgjedhore, rreth procesit zgjedhor, për atë se a janë zgjedhjet edhe zgjidhjet të krizës politike, a është Maqedonia realisht e gatshme për të shkuar pikrisht me 11 dhjetor në zgjedhje? Për mes argumentit, në këtë studio sonte të flasin Nora Aliti, deputete e përbërjes së fundit parlamentare nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, përshëndetje zonja Aliti, mirë se keni ardhur në argument. Edmond Ademi, përfaqësues nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, mirë mbrëma zotja Ademi, mirë se keni ardhur. Deputeti i pavarur dhe njerit dhe përfaqësues i Partisë Uniteti, Zylfi Adili, mirë mbrëma zotja Adili, mirë se keni ardhur. Dhe ish antari i gjykatës kushtetuese dhe ekspert për çështje juridike Bajram Pollozhani. Mirëmbrëma zoti Pollozhani, mirë se keni ardhur në argument. Mirëmbrëma dhe mirë se u jet. Nora, do filloja me ju. A është realisht momenti i duhur që tani Maqedonia të shkon në zgjedhje? Kemi tashmë një parlament të shpërbër dhe datë të caktuar ashtu siç e parashikonte marrëveshja e Prizhinës, që nëse shkohet në zgjedhjet e parakohshme për këtë vit, data e fundit për të cilën u dakorduan dhe liderët e katër partive politike më 31 gusht nënshkruan se Maqedonia i ka plotësuar kushtet për të shkuar në zgjedhje dhe tani ja mund të flasim realisht se a janë të plotësuara të gjitha kushtet që Maqedonia të shkojë në zgjedhje më 11 dhjetor. Besoj se nuk të thoj asgjë të re, është një gjë që është konstatuar shumë herë, jo vetëm nga Bashkimi Demokratik për Integrim, por edhe nga gjitha politikë bërësit, se kjo kriz në cilën po kalon Maqedonia është një kriz e stërzjatur, dhe zgjedhje është dashtë të mbahen bile përbindjen time edhe më herët, për faktin se edhe marveshja e njohur tashmë si marveshja e Prizhinës, por edhe marveshjet që i pasuan si aneks marveshje asaj marveshje politike, i dan një formë zgjidhjes, por nuk ishin zgjidhja vetë. Ky proces ka dëshmuar se për shumë çështje ose për shumë probleme me cilët ballafaqohet shoqëria jonë, janë gjetur zgjidhje si përfaqësore. Megjithatë, kemi një dakordim me katër liderve të partive më të mëdha parlamentare se tani kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve janë krijuar dhe është përcaktuar kjo datë. Besoj se zgjedhje duhet të ketë, edhe do të ketë me 11 dhjetor. Datë të parë kemi një qeveri për zbatimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, si që cika kemi një dakordësi e nënshkruar me 31 gusht. A do të thotë kjo se është kompromisi arsyeshëm që është bërë mes pushtetit dhe opozitës për të pasur zgjedhje pa u plotësuar kushtet, sepse në sipërfaqe i kemi akoma disa dilema të pa realizuara. Besoj që do të flasim sigurisht në vendit të këtij debati për njësinë zgjedhore dhe për prokurorinë speciale. Megjithatë, për sa na takon neve kemi kushte optimale për mbajtjen e zgjedhjeve. Nuk duhet haruar një gjë, kjo nuk janë zgjidhjet më të përsosura, nuk janë zgjidhjet më ideale, e cika edhe më parë kemi për shumë çështje për sa u takon edhe mediave, edhe çështje tjera zgjidhje sipërfaqësore. Megjithatë, është momenti i fundit kur Maqedonia duhet të mbajë këto zgjedhje gjithpërfshirëse dhe të pranuara për shkak se nevojitet fillimi, ajo do jetë pikënisja e daljes nga kriza politike. Nuk mund të vazhdohet më gjatë. Unë, për mendimin tim personal, është dashtë edhe më herët tim pa zgjedhjet, për shkak se kriza politike solli dhe pasoja të tjera edhe ekonomike, mirë po në shumë raste interesat partijake kanë qenë në konflikt me interesin shtetëror dhe këtu kam parasysh pikëspari partit në blokun Maqedonas. Leqojmë që ka përthot opozita Maqedonase, pse tani Maqedonia duhet të shkojë në zgjedhja, janë plotësuar kushtet, apo LSDM u lodh
bëri vetëm rolin e zhurmusit dhe nuk ja arriti qëllimit të duhur. As është lodh. Sepse ju deri në momentin e fundit si LSDM, keni thënë se kushtet nuk janë plotësuar realisht, ashtu si që kërkon faktori ndërkombëtar dhe ashtu si që janë paraparë në marrëveshjen e Prishtinës. Ka akoma shumë punë për t'u bërë. Kuptohet se edhe kur filloi në çështë ju kujtohet procesi i negocimit të marrëveshjes së Prishtinës në vitin 2015, vitin e kaluar, madje edhe kjo e fundit që ishte me 31 gusht, ajo që kërkonim ishin kushtet minimale, elementare për kriju situatë për zgjedhje parakoshme. Nëse pritni, nuk as kemi prit, as presim. Po atëherë pushtetit... nuk i mbajtet më 5 qershor. Ska u bë më tepër tani se sa më 5 qershor. Nuk pritet reforma thella institucionale. Bëhet nga një qeveri, nga një koalicion qeveritar, i cili është krijuesi i krizës institucionale. Nëse mendoni se mbrenda 6 muajve apo mbrenda 1 viti këto do bënë ndryshimet radikale në aspektin e institucioneve reformat institucionale që ishin si rezultat që i krizës që ndodhi me publikimin e bombave, ta ashtu qëtëra bomba, nuk mund pritni nga një shtet dhe një pushtet i korruptuar dhe i kriminalizuar derin thel bëj reforma në drejtësi, në reforma në media, reforma në shoqëri apo në shtetë në përgjësi. Prandaj themi se kërkonim dhe tash vlerësojmë se janë krijuar kushte minimale, kushte elementare për pasur zgjedhje parakoshme. Cilat janë ato kushte minimale? Për zgjedhje parakoshme. Muna drejtim të përgjigjem edhe pyetjesuaj, pse jo me 24 prill, pse jo me 5 qershor, nuk kishim vetëm ne, si parti, por edhe bashkësia ndërkombëtare, ata që garantuan marrëveshjen e Prishtinës, konstatuan edhe dolën publikisht me pozicion se s'ka kushte elementare, nuk themi kushte të reformës thellë, kushte elementare për zgjedhjet të parakoshme. Madje, nëse ju kujtohet, me për 5 qershor përveç VMROs, as BDI-a, as PDSH-ja, madje as ne, nuk dolëm me listat për deputetët atëherë, kur u shpërnda parlamenti. Kështu që po, zgjedhjet e parakoshme është, në fakt, janë e vetëm një zgjedhje për dalje, fillim daljes nga kriza, kjo që është, mirë po kjo nuk do të thotë se me këtë kriza dhe gjithçka zgjidhet, por është një proces që qeveria e arshme e re, pas 11 vjetorit, duhet të punoj në reform thellë edhe të institucioneve, edhe të shoqërisë, bazuar në raportin e Pribës që është si pjesë e rekomandimeve që do të bëhet tash edhe si pjesë e rekomandimeve nga bashkësia ndërkombëtare pasi gjithash BE dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Le ta dëgjojmë zotin Adili, çfarë mendon si opozit, si deputet i pavarur, sa kjo përbërje parlamentare ka bërë dhe sa ka mundur të bëjë më tepër për të pasur një proces zgjedhor të besueshëm dhe të gjitha partit garuese në këtë proces zgjedhor të vlerësojnë se zgjedhjet janë korrekte dhe të pranueshme për të gjitha palët. A është e gatshme Maqedonia për zgjedhjet të tilla? Jo. Kjo përbërje parlamentare në fakt ishte përbërja më e çuditshme parlamentare, sipas mendimit tim. Për arsye se kemi dy subjekte politike, të cilat janë pushtet, kam fjalën për VMRO-n dhe BDI-n, edhe PDSH-n sigurisht. Jo. Unë tash do dalë dhe të lësë dhe mëja, po flasim për elementin që quhet pushtet, flasim për elementin që quhet ekzekutive dhe flasim për atë elementin që quhet vendimarje në aspektin politik. Dhe në fakt, unë mendej se partit politike dhe cilat e sallën krizën në Maqedoni, përgjet se janë pikrisht këta dy matë cilat e kishin pushtetin, për dhe shë jaluan të rolin herë pozitës, herë propozitës, në varsisht prej rrethonave të cilat i krijoheshin nëse i krijonte. Dhe në fakt gjatë gjithë kësaj periudhe strukturat politike të cilat e mbajtën deri sot kushtimisht tonë ose deri dje ose deri më 11 vjetor pushtetin
e solën këtë krizë politike. Dhe, sinqerisht, as unë, pa as shqiptarët në përgjithësi, pa dhe qytetarët e Maqedonisë, nuk presin realisht nga dy, eventualisht tre subjekte politike që e solën krizën ta zgjedhin krizën, se nuk ka logjikë. Para e dyta, si rezultat i mos funksionimit ose mos arritjes drejt e kriza, të zgjedhja e krizës politike, pikrisht nga ata që e solën, ne erdhëm deri te një situat ku duhet të ndërhyje faktori ndërkombëtar edhe me përgjinë 1-shën edhe me përgjinë 2-shën edhe nuk e di, ndoshta do kemi edhe përgjinë 3, po do e shohim atë punë. Sepse gjatë gjithë kësaj periudhe këta dy subjekte silleshin sikur shteti është i tyre, pra unë private, silleshin dhe sillen, vazhdojnë sillen, sikur institucionet të cilat i kanë nën kompetencë në emër të votës qytetarëve, i kanë pronë private dhe u dëshmua kjo punë nga në përmjet përgjimeve të liqme, të paliqme dhe shofim se del fundi kësaj punës përgjime. Dhe unë mendej se edhe herën e parë, dhe më thamë, për 24 prillin, edhe për 5 qershori, po edhe tani, Maqedonia nuk është e gatshme për zgjedhje. Pse duhet të ketë zgjedhje, duhet të ketë zgjedhje, se uniteti dhe gjitha subjektet e reja politike shqiptare janë të gatshme për zgjedhje dhe se popullata shqiptare dhe votues shqiptare veçma shihen qartë se çfarë drejtimi ose çfarë qëndrimi kanë kundrejt partive politike që janë pushtet, e kam fjallën edhe për Vëmëronë edhe për Bëdinë. Dhe këta institucione, duke filluar nga KSZ-ja, me gjithë se disa herë u bënë ndryshime, jo një antar, jo dy antar, jo tre antar, kur sot, për shembul, unë lexoj ose ndëgjoj njërin prej antarëve të KSZ-s, ku dele dhe thotë se zgjedhjet të cilat do mbahen, nëse do mbahen, në 11 vjetor, janë jo ligjore, për arsye të zonave zgjedhore, për balancimin e zonave zgjedhore. Sot, kryetari i parlamentit në nënshkruan, më thanë, datën, vendimin për shpalljen e zgjedhjeve, de facto, kryetari parlamentit në një farforme ka bërë shkelje ligjore. Si në basme, këtë kemi profesorin në nderuar, edhe dhe ne e shpjegoje shumë ma mirë se sa ne që do provojmë të shpjegojmë. Dhe unë menoj se realisht, ndoshtë të përseritëm, po me këtë pushtet, ose me këta njerës të cilët prezentojnë pushtetin ekzekutiv në emër të votës e lirë të qytetarë, a mbrojnë interesat klasike, klanore, personale, dhe nuk mbrojnë absolutisht, ashtë interesa shtetnore, po nuk mbrojnë asë interesa të qytetarëve ose dëvëtuzve, sidomos shqiptarë, pëse jo edhe, ma që do, dhe të tjerë, nuk jemi të pregaditur për zgjedhje, dhe po unë shpresoj, sinqerisht, shpresoj në ndimin e madhe që do na jep, ose doja që ne e ka dhonë dhe dhe ne e jep faktori ndërkombëtar, të më thonë si do mos faktori Amerikan edhe faktori i bashkimit evropian, që të dalim nga kjo kriz e thejel politike, që këta subjekte politike e zhytën Maqedoninë këtë kriz politike. Dhe shpresojmë se do kemi zgjedhje sa do pak të lira me gjitha kontestimet ligjore, pse jo edhe kushtetuese. Në kuptimin e asaj se do jenë ligjore apo s'do jenë ligjore. Për arsye se antarët e Komisionit Shtetënor Zgjedhor janë deklaruar vetë. Do të thotë se nëse nuk balansohen zonat zgjedhore, më thonë zgjedhjet do jenë jo të ligjshme. A në rastin konkret nuk kemi balansim zonave zgjedhore. Me situatën e pastrimit të 31.000 ose 39.000 tash mos nuk duhet të kapëm për shifra. Do të thotë kjo nuk do të thotë se ndodhi pastrim real i zonave, i listës zgjedhore, konform zonave zgjedhore. Se dihet qartë, shifet qartë se zona numër 6, kundrejt zonës numër 3, kundrejt zonës numër 4, edhe zonave tjera, edhe më thonë, flasë njësive zgjedhore si zona zgjedhore, kanë dalim. Më thonë, zonë numër 6 e kje dikun plus 5.28 ose ndoshta më shumë, mësë më kapni për fjallet, ashtë, se unë e kam një ende KSZ-ja nuk ka dalë oficialisht në faqen e vetë zyrtare të anëzjerës e sa. Zone nr. 3 e ki minus 4, nuk e di sa tash. Po, dakor, 3-shi, 2-shi edhe 1-shi janë në kuadrë të asaj që quhet ligjore, plus 5, minus 5. Pe kemi fjallin për zone nr. 6.
E tham këtë për arsye se zona numër 6 dihet, do të thëjë se pjesa dërmuese atje janë votues shqiptar. Nuk duhet të hi aty asaj pjese sepse në atë kohë kur e kanë sjellë ligjin në vitin 2002 në qeverisën paraprake e kanë bënë këtë zonë. Ne kemi thonë edhe si subjekt politik si unitet se ne jemi për një zonë zgjedhore me listat hapura, që do ishte shumë më korrekte, do ishte shumë më fair dhe qytetarët do votonin një parlament në kuptimin më demokratik, më laraman në aspektin asaj se nuk do ishin kryetarët e partive që sot sillen si sultan kundrejt strukturave të veta, që të caktojnë ata se kush do jetë deputet e kush nuk do jetë deputet. Kështu që kjo ndoshta do mbetet me një përbërje të re parlamentare. Unë shpresoj se me një përbërje të re parlamentare. Më duhet ta pyes zotin Bollozhani, zoti Adili, do të flasim gjatë gjithë kohës, domethënë dilema më e rëndësishme për momentin është njësia zgjedhore numër 6, respektivisht harmonizimi i njësive zgjedhore me numrin e votuesve, sepse secila votë ka peshën e vet. Por për hir të korrektësisë, un dua të them që në këtë studio sonte në këtë debat kanë qenë të ftuar dhe një përfaqësues nga Partia Demokratike Shqiptare, por edhe kësaj radhe nuk ju përgjigjen përgjigjes ftesës tonë pozitivisht për të marrë pjesë në këtë debat. Atëherë zoti Bollozhani, a kemi shkeljet e kushtetutës dhe të kodit zgjedhor me mos harmonizimin e njësive zgjedhore me ato që parlamenti u vetë shpërbë, u shpallë dhe data për mbajtjen e zgjedhjeve? A do të kemi zgjedhje kushtetuese apo antikushtetuese? Fillimisht dua t'ju përshëndes juve, kolegët këtu panelistë në studio dhe teleshiquesit të këtij mediumi. Dhe me që drejt për drejt e bëni pyetjen në aspektin e legalist dhe konstitucional, unë do thosha që me vedije subjektet politike të mazhorancës parlamentare, por edhe të opozitës saj radhe, tu marë parasysh votimi me një numër, do me thënë, impozant, 110 vota pro veç përbërjes, pa përmbushur edhe aspektet legale në kontekstin e zgjedhjeve kredibile, që është parakusht, do me thënë, aspekti legal, pasta jenë edhe aspektet legitime të tjera, që jenë më delikate, më thellësishme, që ma pak të vëritura, kurse këta që jenë legale, konstitucionale, jenë kruciale, dhe të shkohet, pra, nga pikpamja ime konstitucionale, dhe më thënë zgjedhjet qësë në start, qësë sot, kur me vendimin e kryetarit të parlamentit të përcaktu data e para pregatitur që ma heret për 11 dhjetor, që me një marveshje të përgjinës 3, të përgjinës 2, në fakt, dhe të shkohet më datën 11 pa përmbushur një kusht legal, e bën vetë vetiu, dhe më thënë, kret procesin e ven në dyshim. Mirë po, unë dua që të bëj një retrospektiv të përhir të teleshiquesve, edhe për ne për në studio, se u prek, se kjo përbërje parlamentare dhe kjo kriz parlamentare i ka nismat e veta historike, por kjo përbërje parlamentare përfundimisht, më thënë, respekt veçant për dy panelistet të në studio deputit që jenë ndështëta pjesa më e mirë e kësaj panorame parlamentare, si Nora, po edhe Zotë Zulfiu me qasjet e ti politike, por edhe Nora me përfaqësimet shpesh të mendimit edhe të personel, por edhe partijak. Gjithë tjetër, që në start kjo përbërje ka qenë në krizë dhe la një gjurë negative në historikën e parlamentarizmit të Maqedonisë. Në që se parlamenti është qendër e vendimarjes demokratike, kriza parlamentare në Maqedoni kemi pas në edhe për para. Edhe para kësaj, prandaj ne në 10-15 vitet e fundit kemi kalu në disa procese zgjedhore të jashtëzakonshme, të parakohshme. As një mandat gati nuk këtu përfundu 4 veçare, as një përbërje. Por kjo që në start, partia opozitare e LSDM, që në ditën e votimit, dhe bëndë të nuk deklarua që nuk i pranon të kishte argumentet të qëndrueshme, se ky proces gjedhor është i manipuluar në pjesën e madhe, u konstitua parlamenti pa opozite, ma vonë mande u bën animimet të opozites që t'i oshët për t'ardhur, nga dita e parë, vazhdimisht, dhe kriza filloj
një seriozitet në çdurjen e saj në momentin kur partia opozitare doli me materiale të siguruara të ashtu quajtorëve të për përgjime që më vonë në konstelacion legislativ u quajtën të paligjshme për ka rruga e sigurimit që do shifet. Nuk e dim. Që nuk e dim por në të cilat ka indicie për vepra të mëdha, domethënë të inkriminime të ndryshme nga bartësit e funksionarëve, madje edhe inkriminime në vetë procesin zgjedhor. Dhe kur filloi publikimi i atyre, atëre filloi majoranca të këndellet nga pak, edhe në ndikimin e monitoruesve ndërkombëtar për fat tonin të mirë që në rrugën tonë euroatlantike monitorohemi, përkrahemi, mbështetemi, sponsorohemi. Domethënë deri në shkallën sa që kam frikse mos po e kesh përdorim gjitha të sponsorim për një rrugë tranzitore të stërzgjatur për më shumë se çerek shekulli. Dhe erdhi një marrëveshje e njohur e përgjinës përfundimisht që do thotë ai materiali për gjimeve të ndërpritet me publikimet, por ati duhet dorëzuar dikujt. Kujt duhet dorëzuar? Duhet dorëzuar institucioneve të pushtetit shtetërak. Meqense partizimi i skajshëm nga majoranca në institucionet e pushtetit solli në degradimin, domethënë radikal të çdo porë institucionale në Republikën e Madhe, madje edhe në prokurori pose po edhe në institucionet gjyqësore si pjesë e pavarur e pushtetit në kontekst, por edhe tek gjykata kushtetuese një institucion krejtësisht tjetër në sistemin e kushtetues të Maqedonisë, edhe natyrisht u gjet një ujdi që të krijohet një institucion special që do t'i merrte ata materiale për t'i përpunuar dhe për t'u dhënë trajtim. Do të ishte shumë më mirë sikur krahas asaj të krijohej edhe një tribunal ku do të kishte një departament gjyqësor special. Mirë po e pam pastaj as detyra tjera nga kjo marrëveshje përzinësh sësi në kalendarin e tij bëheshin obstruksione për të ardhur në fund vitin e kaluar që u animua një datë për zgjedhje, por që u konstatua se nuk janë përmbushur kushtet kryesore. Dhe më thamë, edhe në punën e këti institucionit të panvarur obstruksione, nuk nisi ajo punën e mirëfilt në zbrazin e materialeve të përpunuar në formën të iniciativave e gjyqësore. Dhe më thamë, dhe s'kemi akoma asë një akt akuzë të ndritur. Dhe më thamë, imaginoni, a kaluaj një vjetë mirë, dy akt akuzë të cilat me epilog, dhe më thamë, jo, thamë, nuk të agojnë. Jo, që ta shi të vim dhe të kjo, u zgjatë edhe afati tjetër, u bëhe edhe afati tjetër. Çfarë nëse shkilet kushtetuta dhe ligji dhe kodi zgjedhor. Dhe si mund të themi se kemi zgjedhje demokratike dhe kredibile. Unë edhe si konstitucionalist do përmendi një shembull, një ilustrim kështu me të jetë popullor. Plesh tonë, çfarë ke njerëzit të stanët, ashtu do ta kesh bilmetin. Kjo përbërje parlamentare, ky konstelacion politik, edhe s'kemi mund të presim diçka më mirë. Vazhdimisht o mundu të bëjë obstrukcione. Për fat të keq, shpesh herë edhe opozita, si së DSM-ja, po edhe PDSH-ja, shpesh herë nuk ka qenë edhe kamgullëse, imponuese në drejtim të sigurimit të realizimit të detyrave. Dhe kjo u pama në fund, edhe në ditën e djeshme. Edhe në ditën e djeshme. Dhe kjo sa i përket tash i kësaj të fundit, që dhe me thënë u përmbushën, u premtua se prokuroria speciale do mbështetet edhe do t'i jepet përkrahje, edhe pse u pa që nuk i jepet, por nuk të që ka, dhe më thënë, deklarativisht u deklaruan gjithse po, u premtua se në media do të regulohet e regulatori dhe u bënd disa njëra dhe mbeti një aspekt legal, krucial, dhe më thënë, zona zgjedhore apo njësit zgjedhore. Po të mpyt një mu, unë që moti këm deklaruar se Maqedonisë një vujtet një njësi zgjedhore, gjithë Republika, por partive të mëdha parlamentare, si shqiptare edhe Maqedonisë nuk u nevojitet, sidomos partive shqiptare nuk ju konvenon, nuk u shkon për ujë, se partitë Maqedonisë me gjitha të bëjnë edhe koalicione me partitë më dvogla para zgjedhore, me disa edhe pas zgjedhore, kurse partitë shqiptare, dhe me thëmë, përfundimisht nuk jënë të gatshëm, dhe pra ta në qëse nuk është shumë me rëndësia do t'i kjenë gjithësejt në parlament 29-34 deputet, qëse nuk është deputet i partisë së ti, a i thëtë më mire dhe të mos jetë, sepse më pengon se sa që i hinë. Edhe kjo u pan të shi, dërisa këto ditë debatohej për bugjetin,
Opozita i kishte sugjerime të vërejtë që është normale. Mandej historiku i krizës parlamentare mund lidhet edhe me buxhetet paraprake, edhe me dhjetorin e famshëm të 2012-s. Pavarësisht unë edhe kishte kështu me radhë. Deputetët ishin pro shpalljes së. Jo. Domethënë e kam fjalën që ata buxheti u vendu në rreth dite. Në vend se tash unë kam hallin te BDI-a, partia më e madhe parlamentare dhe që më gjatë është në skenë. Me një kredibilitet, dhe më thënë, edhe me sinimet për marveshen e Ohrit edhe kështu me radhë, duke pasur edhe resorin e Ministrisë Drejtësisë në kuadrë të menaxhimit, në vend se të iniciojnë ndryshimin e kodit zgjedhor, që do përkraheshin edhe nga partia opozitare tjetër shqiptare, edhe ta kushtëzojnë me partnerin e koalicionit edhe me rastin e votimit të buxhetit, mëndej një diçka që besoj që disa deputet të opozitës, jo po disa deputet vëmërot deklaroshin se edhe nuk është ashtë problema jo se kemi mundësine 2-3.000 votues prej atje të qesim në njësin zgjedhore të njëshi apo të pesta. Mirë po për çudi, edhe informatet e mija flasin se një draft normativ për ndëj amandament të ka qeni i pregatitur, vetëm dashur që të gjendet një motiv të një komgullje politike maj madhe dhe dje para se të votohet për bugjetin nëse hoqën dorë për të mbështetur iniciativen e një subjekti për këta dy ligjet tjera për të mbështetur prokurorin speciale në zgjatën e afatit prej 18 mujve ma tepër edhe të ligjit për dëshmitarin e mbrojtur. Nëse aty i kanë pasur logaritë e veta politike për të mos e mbështetur, mirë po faktorin ndërkombëtar duke insistuar, kurse partit tona shqiptare e kanë gojnë plot se jenë në mbështetje të qëndrimive të sugjestime që i jep bërësia ndërkombëtare, kjo u pa që së bo, por që mos ndale në një aspekt legal dje, nuk e di do me studentin tim tash ministre drejtësisë, i studenti jem në betët që nesër të bëjnë i kontaktën të apysë dhe kolegialisht kështu. Si ndodhi që u hoqë dorë nga jo, ndoshta Nora do mund të spjegue, po si do qëftë kjo e i bon zgjedhjet jo legale, da ma thënë edhe tash mu e dinë edhe punët. Në qofë se shkillet kodi zgjedhor, automatikisht të shkellur edhe kushtetuta, se është parimi i kushtetut shmëris dhe i shmëris në drejsi, parimi i kushtetut shmëris të është njërse gjitha ligjet duhet jenë pajtim me kushtetutën, por edhe gjitha aktet në ligjore duhet jenë pajtim me ligjin, në që ose nuk jenë pajtim me ligjin, dhe më thënë, jenë shkillit edhe kushtetuta. Dhe tashin e imaginoni e kemi një institucion që është gjukata kushtetuse, a jo e ka fuqin e kompetences konstitucionale që të thotë se aktin në ligjore përveç përbërje dhe aktin në ligjore për shpallin e zgjedhjeve nga kryetari është në kundrështim me ligjin, sepse nuk jënë përmbushur kondita e barazis të njësive zgjedhore, dhe si pas fuqis me eksoficio gjukata kushtetuse mund të bëj këta, unë nuk presë naturisht që kjo gjukata kushtetuse duke ditur se tashi gjukata kushtetuse, të ju thëmë të drejten, e futi edhe vetë vetën në një kurth, për aktin përveç përbërje, jo për aktin individ, vetëm këta ta përshirë të opinionit edhe për panelistët tënë. Gjukata kushtetuse, kër Zoti Trajanov e ngritin iniciativ për aktin e parë përveç përbërje dhe shpalje, u deklarua se nuk është akt normativ dhe nuk është në kompetencën e gjukatës kushtetuse të shqyrtoj akte normativit. Ka qenë edhe bindja jeme, po doni e tilë. Mirë po më vonë, kër kriza u përshkallëzua, për aktin tjetër të asaj natyre juridike, me kalendar tjetër, kër iniciativa ishte nga mazhoranca apo nga grup deputetësh, të mazhorancë gjukata kushtetuse, tha po është akt me karakteret erga omnes që vlenë ndaj të gjithë dhe ka refleks përshkak se jeta politike mbeti pa parlamente këtë njune dhe trajtoj me qka u rikthy puna e parlamenti u rikthy në... E tashim mundet pra, gjukata kushtetuse ja ka qelur vetës me një jurisdikcion, me një praktik gjithësore, që nesër me ex officio, bile do t'ishte mirë këta gjithë të bëjë. Sa së është bëvonë, sa nuk ka njësë data të tjera, të deklarohet me vetë iniciativë, njësër, dhe të thotë që aj aktë
është në kundërshtim sepse e shkel ligjin, e shkel edhe kushtetutën. Në mënyrë që parlamenti tulet edhe njëherë, atëherë BDI-ja besoi do ketë mundësi që ta binde partnerin e vetë që ti thotë Si do qoftë, do me thënë po hjetë. Tash, me vetë fakti që gjithë partit parlamentare dje votuan për veç përbërje, do me thënë, jenë pajtuar të gjithë të shkojnë në zgjedhje me shkelje legale, duke i pasur kapitalin e vetë politik edhe institucional, që ata jonë që mund t'i kontestojnë zgjedhjet, ata jonë që se gjithë të tjerët që jonë momentalisht jashtë parlamenti apo tjerë, edhe po t'i kontestojnë nuk do t'a kenë atë fuqi për ta vunë në dyshim krejt procesit. Atëherë, Zonjaliti, ngritën shumë dilema, po. Me di ka shumë çështje të cilat i preket dhe tani mund të flasë shumë gjatë, po do mundojmë të jemi shumë konciza. E para, duke mos dashur të justifikoj as veten si deputete, po as bëj avokatin e kësaj përbërje parlamentare, më duhet ta them se, si që potencoj edhe profesori, fillimi i krizës ishte edhe vetë mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në vitin 2014, dhe vetë faktin që opozita bojkotonte parlamentin. Natyrisht në ato rrethana përbërja parlamentare nuk mund të luante rolin në nivel të detyrës, në zgjidhjen e krizës, për shkak se opozita nuk ishte në parlament dhe debati u zhvendos jashtë mureve të parlamentit. Kaq sa i përket asaj çështje. Për balancimin e zonave. Që nuk është mirë, domethënë. Absolutisht dakordohem me gjithat zyra dikundit të tjera. Dakordohem me gjithat, situata ishte atill, LSDM-ja nuk kthehesh te pa një garant se do punohet për zgjidhjen e krizës dhe si rjedhoi debati u zhvendos atje ku u zhvendos. Për balancimin e njësive zgjedhore. Tash nëse flasim nga aspekti strikt ligjor, vetëm zona zgjedhore numër 6 të i kalon atë limitin e lejuar me ligjë dhe atë për plus 0.28%, që me disa për logaritje që u folën edhe në kuvend me zhvendosjen e një njësie zgjedhore nga zona 6 në cilën do zonë tjetër zgjedhore, u të i kalohesht të kjo qështje. E them prap nga aspekti strikt ligjor. Gjera pa, jo është vetëm një përlogaritje matematikore, po, vetëm, jo të përfundoj. Dakord. Pika e dytë, në këtë aspekt është se lista zgjedhore është një materie e gjallë. Dhe KSZ-ja, tani do të, më duket 27 tetor, do të vendoj listën në shqyrtim publik, dhe në atë afat kohor 15 ditor, do kemi ndryshime. Po, i bjem 28-in të nxjerrin në... Po, pra pas ati afati do kemi një pasqyrim real se ku gjendemi. Po, do ketë kohë Maqedonia për provim të sërishëm, do me thonë, sepse janë data shumë të vonshme. Një periudhë shumë të gjatë që të bënë, jo vetëm kjo përbërje, Komisioni Shtetërore Zgjedhore, po edhe përbërje tjera që të bënë edhe pastrim të listës edhe çështjen e zonave. Dhe nëse ne do presim, falj, nëse ne do presim... Ose përfundova. E, po vazhdo. Më kërkon falje se ma... Vazhdo. Më ndërpreva. Do me thënë, mas afatit 15 ditor, do kemi vlerësim real se ku gjendemi. E treta, është çështje absolut shumë serioze, kërkon një trajtim serioz dhe kërkon një zgjidhje afatgjate. Ne si BDI nuk ishim të interesuar për zgjidhje të cunguar për këto përllogaritje një njësi, dy njësi zgjedhore. Donim një zgjidhje afatgjate. Rrethanat dhe mundësitë, se politika është përllogaritje, asgjë tjetër veç se një përllogaritje e rrethanave dhe mundësive, nuk lejuan që kjo të ndodhë para zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Por ama, edhe nuk donim, për faktin se, në këto momente, kemi 30.472 votues, të cilët gjatë verës nuk e përdorën të drejten e tyre për ta verifikuar të drejten e votës, të cilët me automatizëm pas këtyre zgjedhjeve kthehen në listën zgjedhore. Dhe atëherë, gjykojmë se është qasti dhe momenti i duhur për ta trajtuar këtë çështje dhe për t'i dhënë zgjidhjen që e meriton. Vetëm një pyetje, një ndërhyrje, pastaj do ja fjalën. Çfarë ndodh nëse një votues që nuk është paraqitur, që është në mesin e atyre 30.000-ve, dhe vjen me dokumenta valid për të votuar dhe e shikon veten që nuk është në listë. Çfarë ndodh atëherë? Nuk do votojnë. Natyrisht. Ne kanë marrë drejtën kushtetues. Shqiptar, kjo absolutisht
trajtimi i listës zgjedhore pas shumë debateve, 200.000, 100.000, zbimë në fund të reduktua ajo në një numar prej 39.000 dhe që më shumë afektoheshin votuesit. Ja, e 100.000 jo, jo, në fillim trajtimet dhe vlerësimet e LSDM-s flisqim për votues fiktiv në një numar shumë signifikant. Ishte një proces, një proces, do me thëmë prej 500.000, mandej në bas gjitha 13 bazave që umrodhën nga institucionet, u reduktuaj deri në ishte, mandej, unda lista, lista... A ishte numër real, a i që dole dhe that njerë se ishte numër jashtëzakonisht i madh i njerëzve, fantomve, që ne nuk i pam që janë. Ne nuk pam se janë 500.000 votë. Dhe pastaj përfundoj në 30.000 pastrimi listës dhe lesë dhe më janë beti e knaqës. Nuk themi se 500.000 ishin fantom. Filloj procesi, ajo që quhet merging, i 11 bazave të institucioneve të ndryshme. Fondi, shëndetësor, pensional, bankat e gjithë mera. Ngërshetimi informacione. Edhe është, falë, por, dollën dhe informacione, bile edhe me inserte, për njerës nga Shqipria, të një musë mazeni për të madhe cili vendi shtetë, nga pusteci, po të cilet votonin, dhe nuk u gjetën ato, sigurisht që nuk janë në një sinë zjedhore nëmër 6. Si nuk u gjetën? Po ku janë ato? Fantom. Janë shi. Janë shi për listës zjedhore. Prej datës 28-8, në 15 ditë kërë do të eksponuhet lista, edhe këta 30 që ishin, si pas marveshjes edhe qëndrimit të Komisionit Qëndror Zgjedhor, do mund të ta verifikojnë vetin që ose do vinë, që ose do ashtu, edhe ajo nuk është problemit e legaliteti. Tjetër është kjo që është jaj e ndryshimit të numrit. Nuk do të kishtë e këtë problem, në fakt legal, në qofë se gjatë procesit marveshës për zhinës, 2015, kur ne, si Lidhje Social-Demokrate, propozum që një Maqedonia tjetë një njësi zjedhore, me listat hapura, tre partit tjera pjesmarse, NATO negociator, VMRO, BDI dhe PDSH, refuzuan. Ishte moment dhe shansë shumë i mirë, atëherë derisa dhe akordoheshim që mirë, po pse nuk pranuat propozimin e Partisë Demokratike Shqiptare dje? Nga daltash, shkojmë më radhë, dhe me thënë, ajo ishte një, ishte mënyra më elegante zgjidhje çështja e disbalancit njësive zgjedhore, ku keni nga minus 4 deri, ajo ishte një njësi zgjedhore, tre partit tjera për pjesëmarrëse në negociatën përgjithshme, thënë jo, për neve s'na konvenon. Një, e dyta, jemi që një vjetë e gjysë në procesin e krizës politike, ma dje atë që përmendje dhe profesor Pollozhani, keni ministrë drejtësis i BDI-së, që si partner koalicionit, BDI dhe VMRO, kanë mund, nuk e kemi marë informatën, dje nëse, dje kemi kuptu se njësi e nëmër 6, ka 5, 0.28% dalim. Kjo është informatë që dihet veç një kohë gjatë, që është problematike. Edhe e dyta ka pas një periud për një vit e gjysë që partnerët e koalicionit dhe akordohen lidur me, në që se veç nuk e pranuan propozimin ton që me që një tjetë një njësit zgjedhore, dhe akordohen për balancimin e saj. E dyta, për mes Ministrisë Drejtësisë që është propozuse e ndryshimeve në kodin zgjedhor. Edhe e dyta është gjatë kësaj periude dytra javshë, kur u hapë tema e asaj se koordinatorët e grupet parlamentare kishin disa takime për pasur zgjedhje, nga BDI-ja nuk erdhi asë një propozim formal se si të i kalohet kjo situatë. Nuk arritën të takohen. Kishte shpekulime. Fillimisht pastaj për të takohen. Kishte koordinim njëherë me VMRO-s dhe BDI-s lidhur kësaj, mandej s'kishte asë propozim formal dheri të grupet tjera parlamentare nga anë e BDI-së, si që ta profesori ka, ekziston një draft, mirë po asë kun nuk dorë si format. Kishte disa debate publiku, kuptimin asaj se me që Dibra, si e til, ka është e darë në gjysë, në faktin 13 vendvotime janë në 6, tjerët janë në 5, e tërat hudet në 5, me qka në gjithë. Kishte ide që, për mu personalisht kjo është, dhe me thamë, mendim një personal, që është shumë ma e realtet dhe shumë ma e natyrshme. Ju keni Dibrën
që është ndame pothuajse në gjys. Jo vetëm Dibra, këtu ke disa qytetet që janë ndonjë. Rregull, rregull, mirpo ideja është që kur flasim për Gjashën, kur flasim për Gjashën, Dibra është si qytet, flasim si urban. A që mirpo në atë aspektin natyror, territorial, ju e keni për shembull Kërçovën që është në peshqe, a keni Zajasin edhe Oslomen që gravitojnë kë ndonjëmes njëshit dhe dyshit. Po, mirpo për shembull kur flasim shumë zona. Po, po, po. Mirpo kur flasim për Gjashën, themi kemi Kërçovën që është në peshqe. Mirpo dy fshatra, kështu themi, Zajasi dhe Oslomen që gravitojnë territorialisht në Kërçovë janë në Gjashë. Në Gjashë, po. Që s'ka asfar logike, mirë po. Okej, ka interesat partijake, Zajasi me kryesinë e BD-s, kështu që në atë kuptim do shta edhe keq përdoret. Pra ndaj them, problemi i çështjes njësisë zgjedhore nr. 6 ishte momenti elegant zgjidhet propozim kur propozuam që të bëhet një njësisë zgjedhore. Tash kemi... Zotja Lili, urdhoni ju kishit... Po, disa dilema rreth kësaj rrëznësisë së votës. Këtu diskutu shumë gjithçka u tha, në fakt vetëm u tha dhe nuk pat vullnet real që të zgjidhet ky problem. Zotni Ademi e përmendi çështjen e propozimit për marrëveshjen e përzhinës. Jo, këtu është një problem real se nëse flasim se parlamenti është ai institucione ose institucioni më demokratik me cilët do duhet të diskutohen dhe të debatohen çështje. Qendra e demokracisë parlamentare. Atëherë, këtu vetëm një dilemë që unë e kam ngritur disa herë. Pse të duhet katër kryetar partish në një farforme të vendosin për gjithë qytetarët e Maqedonisë? Cili janë roli i deputetëve në gjithë këtë proces? Janë vetëm maqineri votuese ose janë të dëgjueshmit e sultanëve të partisë? Ajo është ndodh në këtë përbërje dhe edhe në përbërje tjera në parlamentin e Maqedonisë, për fat keq, deputetet të gjitha subjekteve politike, që i ke për momentin edhe më herë, më thonë, dëgjojnë urdhna, dhe nuk mendojnë me kokën e vetë, atë ndoshtë të mendojnë, po zgudzojnë të thuan, se kanë frikë, nuk e di pse. Kjo është një edhe dyta, si rezultat i mos funksionimit të deputetve të zgjedhurit e popullit. Neve erdhëm me një situatë ku 4 njerës ose 4 kryetarë partijisht që janë zgjedhë në kongreset e partive politike të tyre, që të vendosin për gjithë qytetarët. Kjo është absurd. Kur e gjithë kjo situatë ka mund të zgjidhet në parlament. Cili janë roli i parlamentit? 1, 2. Është temë që duhet diskutohet, sigurisht, është temë që duhet diskutohet, debatohet, jo vetëm në këtë debat, po në shumë debatet tjera. Se jemi të folë për parlament. Absolutisht, pajtom. Cili janë roli kuvendit? Shembulli. Po nuk du t'i izdash, mos dolim në temë tjetër, nuk e kam. Idejnë e kisha idejnë se këtu 4 subjektet politike, ose kryetarët e subjekteve politike që ishin pjesmarëse edhe në përzhinë 1, edhe në përzhinë 2, për mendimin tim, edhe për mendimin e unitetit që subjekt politikë, kanë bo lëshime jashtë zakonisht mëlaja, edhe në ligjin për prokurorinë speciale, edhe në ligjin atë që e përmendet ju për çështjen e një njësis gjedhore, që është shumë dakart që ju e keni propozu një njësis gjedhore dhe pëse nuk e kanë mbështet subjektet politike që kanë qenë pjesmarëse, duke të qartë se subjekteve politike që lej logarisin vetën si më të mëdhaja, nuk u kovenon, dhe më thonu se nuk ju pëlqen një sistem zgjedhor me një njësi zgjedhor dhe me listat hapta. Pse për arsye se kanë fri kryetarët e partive se dhe duhet balafaqohen me të vërtetën, ndoshta. Kemi rast konkret në Kosovë, po nuk duhet dalë, sa atje kemi këtë model, kemi një njësi zgjedhor dhe listat hapta, dhe kryetari i një partije politike atje, në një por zgjedhje mori shumë më pak vota se një deputet i cili ishte për ardhur. Po, ka shumë çështje, shumë dilema, cilat mund të ngrihen rreth asaj se cili është roli i kuvendit realisht. Edhe cili është roli i deputetit realisht. Edhe si mbas kushtetutës. Po, kur thamë se realisht, flasë si mbas kushtetutës. Se realisht nuk flasë, këta është këto unë me kanunin e lekë dhe gjinit. Flasë konform kushtetutës. Eta është, ta përfundoj. Kjo është një, me gjithë se edhe kanuni lekës është një loj kushtetutë, ku shqiptarët kanë funksionu. Dhe, e kam fjallën, çështjen e pastrimit listave gjithësisht
konkretisht e patëm çështja ishte te zonat zgjedhore. Cili është roli i Komisionit Qytetëror Zgjedhor? Çka bëjnë ato njerëz aty? Çka bën ajo administratë aty? Çka bëjnë ata anëtar aty? Gjatë gjithë kësaj periudhe, pse ata njerëz nuk u ulën dhe ta bëjnë punën e vet rreth pastrimit edhe të listave, edhe të çështjen e definimit, balancimit zonave zgjedhore. Po tani na KSZ-ja një herë alarmoi punën. Dgjom, dhe tani ç'a ndodh? KSZ-ja thirret në mend të asaj se unë do e nxjerr tash me një datë caktuar tash u përmend këtu. Okej, dhe tani ç'a do ndodh? Ata të cilët do e gjejnë veten, do e gjejnë. Ne kemi parasysh se me çfar popullate kemi të bëjmë me çfarë. E kemi parasysh se vetëm subjektet politike ku do i gjejnë votuesit e vet, do duhet t'i alarmojnë dhe të thonë, ej, paraqiti tash se kemi problem se nuk jeni ju në listë. Dhe çka flasin për ata njerëz të cilët nuk lajmërohen ose nuk duan ta shohin veten. Dhe janë de facto edhe qytetarë të Maqedonisë dhe janë në fakt banorët këtij vendi. Ku do jesin, ku do ngelen ato njerëz? Nëse nuk janë në listat zgjedhore. Dhe edhe një herë e përmendi zotëria Ademi çështjen e kryqëzimit të informacioneve të institucioneve të cilat kanë qenë. Unë nuk e di se nuk kam qenë në atë proces, po nga informacionet që i kam, unë mendoj se institucionet të cilat ashdosht t'i japin dhonat e veta, qoftë Ministria e Brendshme, qoftë Fondi i Shëndetësisë, qoftë Fondi Penzional, qoftë gjitha 15 institucione janë. Këtë di, unë tash mos t'i përmendi me rëndë se s'ka... Nuk ka pas disponim për bashkëpunim. Parashtrohet vetëm një pyetje shumë logjike, shumë reale. Kanë bashkëpunu këta ndërmjet veti për ta bënë një punë reale, ashtu siç pretendojmë gjithë, se duhet të kemi fair, korrekt, edhe të kemi zgjedhje fair dhe korrekt, edhe të kemi një listë të pastruar dhe të besueshme nga ana e qytetarëve? Unë mendoj që jo. Dhe çka ndodh këtu? Unë mendoj se edhe DSDM-ja, si subjekt politik, më thonë, nuk e ka luajtur rolin e duhur në gjithë këtë proces. Pse? Se DSDM-ja nuk është nga sot subjekt politik, është nga vitet 90 e këndej. Nga vitet 90 e këndej, sa herë ashdo është bëhet pastrimi i listës zgjedhore? A janë keq përdorë votues të cilët ndoshta kanë qenë fantom ose kodion e kodion? Po edhe unë vlerësoj se nga çdo pushtet, e kemi thonë edhe publikisht si subjekt politik, si unitet, se nga vitet e 90 deri sot, gjitha pushtetet i kanë keqpërdor votuesit ose ata njerëz të cilët ashdosht i pastrojnë listat, institucionet ashdosht, po nuk i kanë pastruar për interesa të ngushta politike dhe partioke. Sa i përket çështjes LSDM-s, LSDM-ja tani fillon ta reformon vetveten dhe është normale nëse pretendon të bën reformimin e institucioneve, qytetit duhet të fillon nga vetvetja. Dhe nëse ne pretendojmë se duam të bëjmë reforma drastike, institucionale, gjyqësitë panvarur, mediumet panvarura, departizim të institucioneve, kështu me radhë, kështu me radhë. Ndarja e pushtetit, kështu, duhet të fillojmë nga vetvetja. Duhet të fillojmë nga vetvetja. U përmend çështja e prokurorisë speciale. Nuk pat vullnet politik as në marveshën e përgjinës, pa as mas marveshës përgjinës që të zgjidhe qështja e prokurorisë speciale. Duke e pos për asyush se në Maqedoni i ke një prokurori publike, para kësoj që speciale, që nuk funksionoj dhe nuk logaritësht të si e panvarën, për arsye se prokuroret pjesa dërmuse janë klasik partijak, kushtar partijak të partive në pushtet, dhe nuk e bëjmë punën e vetë, dhe më thonë nuk respektojnë ligjin, nuk respektojnë kushtetutën dhe nuk respektojnë institucionet. Dhe cilët do jetë institucionet që dhe duhet t'i dënon këta prokurore dhe këta gjykatësat që bëjnë shkelje kushtetutësat dhe ligjore? Cilët? Në rastin konkret kush? Edhe erdhëm si përfundim se, flasë ndërkomtarët, erdhëm si përfundim se duhet kreohet një prokurori speciale, që ne kemi thonë shumë publikisht se prokuroria speciale nuk ndo mund të funksionon pa një gjykat ose pa një dhomë speciale ose të quane si të quane. Dhe tani, mundësia ka qenë edhe në përgjinë dyshin që kjo pun të regulohet. Nuk është regulu. Pse? Nuk e di. Pjesëmarësit në marrëveshje duhet të thuan hapun dhe publikisht. Edhe BDI-ja, edhe LSDM-ja, edhe PDSH-ja, edhe VMRO-ja. Ja pas parasysh se BDI-n, PDSH-n dhe VMRO-n nuk e thojnë këtë se janë në një farforme lidhura njëra me tjetërën.
shpresoj se lësën dhe maja duhet të thetë publikisht, se qka, pse në fakt, nuk u zgjedh çështja e prokurorisë speciale në Prishtinë 2. Një, dy, veç të përfundojt, lutëm. Një, dy, çështjen e zonave e përmendër. Edhe ajo ka mund të ndodhe. Nuk ka ndodhe. Derisa ne erdhëm në një situatë ku katër kryetar partijës duhet në e zgjedhin fatin e qytetarve. Kjo është një situatë gati se absurde. Po, si do që tjetë, nëse katër njerës që janë kryetar partijës, bile le ta zgjedhin si duhet, dhe si rezultat i mos funksionimit të subjekteve aktuale politike parlamentare, mos funksionimi i mbrendshëm i katër subjekteve, konkretisht e kam fjallën për këta shqiptarët, erdhi deri te krijimi i subjekteve treja politike shqiptare, në Maqedoni. Pse? Për arsye se s'ke demokraci të mbrendshme, s'ke respektim të fjallës, s'ke respektim të mendimit, nuk të respektohet mendimi, më thonë, vendimarja bëhet nga 3-5 njerës ku vendoset për gjithë shka dhe gjithë shka ndodhë ashtu si që ndodhë, dhe ajë vendim kalon pas të e në parlament ku deputetet nuk gudzojnë të pysin, a ban as ban, dhe ajë votoj është të qarës ke, dhe ajë votu. Thonë, është urdhër klasik, dhe mas gjithë kësaj, edhe qytetarët tonë, Maqedonisë, qofshin ata shqiptar, qofshin të tjerë, a duhet të kenë besim në institucionet? Kur vetë udhëhecit e institucioneve shkelin ligjet dhe shkelin kushtetutën. Atëherë, mos përsëritemi. Zonja Liturna. Po një ndëhyrje se kjo është hera dytë që përmendet Prokuroria Speciale në raport sa Bashkimi Demokratik për Integrim e përkra ose jo. Nuk e kisha ndërmend sepse mendoj është një temë konsumuar, megjithatë po tentohet të ngritet një stuhi në gotë për atë se BDI nuk përkra prokurorin speciale. Po, dëshmune... Po, më lejo ta sjarëj se unë të ndëgjohë, ta një të lutëm më ndëgjohë. Qëndrimi i BDI-s, raport me PSP-n, ka qenë shumë i qartë dhe do vjoj të jetë i qartë, ka përkrahjen e fuqishme të subjektit dhe jo në mënyrë vetëm deklarative. E para, kjo institucion është produkti një marveshje politike që mbane dhe firmën e BDI-s. E dyta, Kryetari Ahmeti ka qenë kryetari i pari një partije më të madhe politike, i cili ka bashkëpunuar me vetë paraqitjen pranë prokurorisë speciale kur ka qenë iftuar. E treta, edhe në raportin e vetë prokurorisë speciale, si në raportin e parë 6 mujor, si në raportin e 2 6 mujor, vetë prokuroria speciale nënvizon kooperimin dhe mbështetjen e institucioneve që udhëhiqen nga kuadrët të Bashkimit Demokratik për Integrim. Tani, përsa i përket propozim ndryshimeve të cilat u propozuan nga LSDM-ja dhe disa deputet të tjerë, duhet ta kemi ta bëjmë të qartë për opinionin dhe t'i sqarojmë gjërat në spektër të fakteve. Në seancën plenare, nuk u votua për ndryshimet. Kjo tema është e shterur se u debatua dhe në emisionit tjera. Po, e kam patjetër të asjaroj për shkak se është hera e dytë që thua, po jo se nuk mund të të nuk më lejon ta përfundoj mendimin. Mos provo të mbrojsh diçka që nuk mund të mbrojsh. Po, unë nuk e them këtë për të ta ndruar mendimin, e them këtë për shkak se kjo është e vërteta, po dakord, as që dua. Gjerat janë qarta. Lutem lejo ta përfundoj. Po, u dëshmu në parlament e po. Po, që ta tregoj si u dëshmu. Propozusi, do me thonë, ishte për të dy... 18, sa ishte, që zvëtuve? Që fanë, më lejo ta përfundoj, nuk është gentlemane që nuk kam lejon të flasë. Ishte për të hynë në procedurë parlamentare dhe për këtë të nevojshme ishin 62 vota. Me gjithat, po që se flasim për ndryshime të ligjit për prokurorisë speciale, të nevojshme janë 2/3 e shumicës nga numri përgjithshëm, i deputetve nga numri përgjithshëm në parlament. Se, me a që votu, po, edhe si pas. Po mund të janë fakte këto që mund që profesori i tregonë. Së ndodhi, unë kam bindjen dhe gjykoj se propozuci, ose kishte një demonstrante një papjekuri politike duke mos e ditur se i duhen ka që numrat të votave, ose po ishte një qendrim oportunist dhe hipokrit. Pse e them këtë dhe mendoj se kjo e dyta mbanë më shumë. Për shkak se, nëse e din se nuk i ke 2/3 e votave, të nevojshme për kalimin e këtyne ndryshimeve kushtetute, dhe njëtë në ko,
Propozim ndryshimet nuk bëjnë gjiron e konsultimeve me partitë tjera parlamentare, atëherë kjo për mua është vetëm një tentativ për përfitim të vogëlsirave të politikës ditore. Nuk është qëllimi për kundim parë ndryshimi i ligjeve në prokurorinë speciale. Propozimi ishte për të hyrë në agendën në procedurë parlamentare. Për të hyrë një ligj në procedurë parlamentare nuk të duhen 2/3. Po e thashë edhe unë, të duhen 62, po dallimi është se do të thënë cili ka qenë qëllimi? A ishte qëllimi që ndryshimet të kalojnë? Do të thënë kërkesa, nëse kujtohet, ishte nga iniciativa është nga vetë prokuroria speciale, me që prokuroria speciale smundet vetë propozoi përmjet deputetëve. Edhe ne morëm përsipër propozimin po rastin konkret. Ajo që ndodhi ishte se nga deputetët e BD-s, edhe të PD-s, 5 apo 6 në përgjithësi nga 20 e diçka që votuan pro, ku ishe edhe ti pro. Me ishën 8 deputet, 4 votuan pro, 4 nuk votuan as pak. Dhe kjo 4 që votuan pro, shprej të qëndrimin e gjithve pram pëdis për përkrahje. Por ama, edhe në të njëtën ko nuk mund të përkrahim tentativa për përfitime politike editore. Po kjo e fakt, a ishën 4 me 4, se nuk jam të i më numrat. Këtë debat, këtë deputet. Lideri i BD-is, lideri i BD-is, pas takimit me zotin Hano, vetëm diçka do është të ti thamë. Tha që për ndryshime, për funksionimin e prokurorisë speciale, duhet të ketë takime të 4 liderve, duhet të ulen 4 liderët para prakisht, për të marrë vesh dhe pas taj një gjë e tillë të kalon. Sa duhet për ligje juridike takime liderësh? Dhe a kja ko Macedonia realisht të bëj matematikat të tila? I grupit parlamentar të BD-is, në dëni në opinion BD-is, ma dje në lukët edhe në këta studio, nuk e di ku e ndëgjova, ishte se drafti i propozim ligjit për prokurorin speciale ka ardhur i servuar në parlamentin për mes qeverisën nga Përzino, nga takimi i liderve, dhe çdo ndryshim tjetër eventual, sa do i vogël që mund t'i bëhet, duhet vije po ashtu nga zyra prej dikundi. Mirë po kjo, kjo nuk e amneston parlamentin për rolin, nuk e amneston kjo parlamentin për rolin hibrid që e ka marrë. Dhe me thënë, është vendosur qendra e vendimarjes, dhe me thënë, parlamentare në parlament. Dhe me thënë, krejt struktura, ma dje edhe liderët e grupeve parlamentare, u dhe që disi e shohin si normale ato, që duhet vendosët dikundja dhe atat në bjen, ne e votojmë, si kundrë që e votuam atëre me një majorancë spektakulare. Atëre, kënë jemi tek prokuroria speciale, sa janë gjasat reale, që tani, sepse gjykata kushtetuese ka emëru një kryetar të ri, sa janë gjasat reale, që deri në faktin mbajtjes së zgjedhjeve, ta shpalli jo kushtetuese funksionimin e prokurorisë speciale. Dhe kjo të mbohet moll sherri për të anulluar sërish zgjedhjeve. Desha, edhe unë t'i kontribuoj synimin tuaj për çështjen që e keni në fokus. Dhe më thënë aspekti legal i një procesi dhe çka mund të kompromitojë këtë aspekt. Çka mund të ndodhë? Vetëm ju lutem për hir të kohës pak më konciz në përgjigje. Shumë racional, po... Po, sepse minutat kalojnë... Vetëm në po që se dëgjohemi, mundemi edhe të kemi koncentrim edhe të nxjerrim edhe përfundime. Do më thënë, një është aspekti i shkeljes ligjore, kjo me kodin zgjedhor, dhe kjo të ashtë është të qartë. Kush është taj që duhet të konstatuje këta shkelje? Është gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese me kushtetut, si pas mundet me ex officio, me vetë iniciativ, që kjo gjykata të nuk e bërë, por mundet edhe me iniciativ nga ndoj subjekt parlamentar. Këtu tashimë i tanguar me këta. Mund të bëj. Edhe në që ose gjykata kushtetuese mbrenda këtyre ditve. Mund të bëj tani. Mund të bëj tani. Nesër, mbas nesër, gjatë e avës arshme. Një iniciativ. Edhe nuk duhet shumë të filozofoni për të spjegu që është shkelur kodi zgjedhor me këta, se është shumë i qartë. Tjetër, qka mund të aprishe kalendarin për zgjedhje? Është, dhe më thënë, delegalizimi i pozitës që ka prokuroria speciale, sepse që në zanafillën e krimit të këti institucioni,
është shumë i dyshimt, unë kam thënë, edhe si profesori drejtës kushtetuese, pozita kushtetuese e kësaj, e këti institucion, e kësaj prokurorie. Sepse, po, sepse bie ndesh me hierarkin mrenda. Por, unë do thosha qëllimshëm... Në rrate kur një institucion themelohet... Po, po qëllimshëm e kanë lënë kështu... Si zgjidhje politike, atëherë nuk duhet... Po, jo në marrë vesht atëherë asisoj, a e bëjmë një institucion të këtil, e bëjmë. Po, ka bazë të dyshimtu, nuk thëmë se vetëm gjukata kushtetuse, e që mund thotë është kundër kushtetuse. Por unë thëmë që baza realisht është e dyshimt. I ka kambët e qelë qëta kjo institucion. Dhe që limëshëm është lënë ashtu. Nëse kushtetusja vendos për shfuqizimin e prokurorisë speciale, nuk vendos ajo, po është lënë me boqë... Vendos gabimisht apo jo? Me boqë me punën me produksionin e kësaj, kjo institucion, nëzjerë produkte, ajo qëfar pritët nga, ako mas ka njësë orat 0, sa përqint nga gjithat material të nëzjerë? 10%. Në që se ajo shkon atë shthel me ata, që të mund shumë kolaj. Filimisht u përvu për mes faljeve të devalvohet nisma e punës sësaj, u kursy gjukata kushtetuse sepse u komprimitua me ligjin për faljet që e shfuqizoi ndryshimin e ligjit për falje, jari këtheu një kompetencë, dhe më thënë u komprimitu gjukata kushtetuse. Dhe tashi, gjukata kushtetuse me marveshe në përzhinës, dy, kishte për obligim që deklarohet në lidhe me iniciativën. Që deklarohet që mos ta lëne atë institucion si sojt pasigurt në kuptimin konstitucional, që deklarohet a është, me bazë kushtetuese apo jo, dhe nëse nuk është, për çka nuk është dhe që të kenë mundësi i grupet parlamentare të majorancës, por edhe opozitës, që ta harnojnë aspektin juridik të asaj, duke ja reduktuar kompetencat me gjasë për t'avu në konturat e prokurorisë të përgjithshme dhe të këshillit prokurorial, për t'ja minimizuar rolin autonom që fare ka, se aty është aspekti eventuali i pak kushtetueshmërisë, dhe kjo gjykatë këtë nuk e bëri deri dje par dje. Edhe në qofse... Do t'a bënë nesër pas nesër? Qofse do t'a bënë të një sebeb t'a gjeje iniciativen për kodit zgjedhor. Një sebeb t'a gjeje këta dhe ja arsuja për të ri mbledhur kuvendi për sërit, se edhe kështu u bëhor, dhe më thënë, se të tre herë përveç përndajet edhe ashtu, mirë, nuk është fahi i depotetve, dhe më thënë, përgjësisht aty, dhe më thënë, këtë konstelacioni politikë, kur devalvojnë institucionet dhe rinë në shkallë, unë e qka duen nga pikpamja e qytetarve, ma shumë edhe nga pikpamja e shqiptarve në veçanti, ne ena duhet sistemi i qëndrushëm parlamentar, ne na duhet ma shumë, qytetarve u duhet demokracia parlamentare, ne na duhet parimi i sundimit të së drejtës, ma shumë se gjithë kuj tjetër, ne na duhet departizimi institucionëve, ma shumë se gjithë kuj tjetër, dhe nga iniciativa për materialet e përgjimeve, ne na duhet sa ma partë zbërthimi dhe dalja nga kriza, dhe ne na duhet zgjedhjet mbajnë sa ma partë, ama duhet jenë legale, kredibile, dhe aty është nisma për rikëthimin e institucionet. Sepse kësaj mandatit do t'i kaluje, 18 mui, një vjet i kaluje dhe 7-8 mui i kanë gjelur për materialet. Tani këtu një ndërhyrje e vogël, a fillon të hynë në fuqi mandati i saj prej momentit kur ajo fillon me etimin e landve? Është 18 mui nga dita e marjës e landve. Jo nga dita kur është zgjedhur. Nuk e ka marrë landën me njerë. Landët i mori, unë e kom këtu kalendarin, për mos i lëmi me detalje. Me vones i mori landët, nuk i mori me vones. I mori me për atje ku gjeni indicje. Për ndryshe, puna e këti institucioni vazhdojnë për 5 vjetë nga hyrja në fëqit. Një vit kaloj, kanë edhe 4. Mira mo, qka ka prodhu për këta 18 mujë, qka do prodhu, ata do mund të procesohen. Dhe, kjo është, ju zotë i Adeli mund të bënë iniciativë gjukatë të kushtetuse. Sa i përket qështës prokurorisë speciale që ngriti profesori, prej fillimit, prokuroria speciale patë realisht të ngesa në funksionim. Në fillim, kishte problem me buxhet, pastaj me zyra, pastaj kishte problem me zgjedhjen e antarëve të prokurorisë. Po, dhe më thonë, më vonë filluan obstrukcionet në aspektin e dhënjes informacioneve, ose dhënjes lëndëve nga prokuroria publike, kushtimisht tonë ajo që është aktuale, ose ajo që ishte, që tja ope prokurorisëve. Gjitha këto ishin pengesa reale dhe të vetëdijshme nga strukturat që i kemë pushtet, me qëllim që prokuroria speciale mos të vinje deri të
të ngritja e akt padive penale konform ligjit ose për atë qëllim cilin është bon. Kjo është një, dy. Atë që e tha pak më herët, Nora, se BDI-a ka qenë ajo e cila e ka mbështet, po se ka qenë në marveshjen e përgjinës. Është vërtet. Por ama, ka pas mundësi se edhe të gjithë ata të cilët, e përmende kryetarin e BDI-s, zotin Ahmeti, si gjest i cili ka shkua dhe ju ka përgjigj ftesës. Cili deri tani i thirur nga përgjëria speciali nuk ju ka përgjigj ftesës? Ka bate dhe Vonisa, unë thashtë se ishte lideri i parë. Cili. Po lideri i parë se i parë u thirë, zotin Ahmeti. Se tishtë thirë dikur shetër... Unë nuk e di se nuk punojnë prokurori speciali. Po, unë nuk punojnë prokurori speciali. Unë nuk punojnë prokurori speciali. Po, duatë të tim se ishte një hapi përgjigjshëm. Edhe ty edhe mu të më këshin thirë dhe këshmi shku. Jo, zotin Ahmeti, ti eshi sigur. Janë në supozime e realitetet një pasmishme. Nuk e di, da i shofim atë punë. Da i shofim atë punë është qështja prokurorisë, nuk është e jimë, janë se jotja kjo. Po, e po të fjollën se qështja, a do mbështetet apo s'do mbështetet nga anë e BDI-së. Në momentin që e vendoj firmen e vetë, në marveshën e përgjinës, pa tjetër e pat të mbështese punën e prokurorisë. Dhe veprimi i fundit në parlament ka qenë absolutisht që serios. Ka qenë një demagogji klasike nga ana e BDI-s, që ka dashur që bojë me dije opinionit se në përmjet disa deputetve na që e votuan iniciativen konkretisht të grupit parlamentar të SDM-s, na jemi për këtë, po arsyet janë këta që i përmend në gjithë kësaj periudhe. Këtu o e mbështet o nuk e mbështet, nuk ka mesë. Nuk mundesh e mbështes, po jo kështu, po si. Në thëtë, kur flasim për prokurorinë speciale, flasim për lanë të cilat nuk duhet ashtë flasë të bëj, ose të tingloj se bëj politikë. Flasim për lanë të cilat një prokurori tjetër nuk mund t'i ngreje, edhe që është rastet konkrete të cilat janë rastet si që është monstra, si që është rastet e montuara nga pushtetit dhe pushtetet, jo vetëm nga ki pushtet, edhe nga pushtetet ma hershme, dhe a duhet dele vërtetën në shesh? A duhet institucioni i drejtësis të nëzjertë vërtetën në shesh? A duhet, a i besojmë gjithë në prokurorisë speciale? Po, janë deklaruar gjithë subjektet politikë. Për populatën nuk diskutoj për qytetarë. Qytetarët i besojnë, se i vetë një institucion më i besushëm në Maqedoni, tash për tash është prokuroria speciale. Dhe asë një institucion tjetër. Dhe tani, deri sa shumica absolute, edhe qytetarëve, po edhe subjekteve politike që janë deklaruar se e mbështesin, atër së mos bëjnë loj, dhe e nënshkruun në këtë dokument, po dhe e mbështesin, po së dhe e mbështesin. Thotë, BDI-a, edhe PDSH-ja, për vëmëron nuk diskutohet, ato janë atat e cilat e pengojnë, edhe këtë që ata profesori, se ka mundësi reale, duke pas parasysh me këtë gjikatës, me këtë përbërjet gjikatës kushtetuse që e kemi, jo rasisht edhe nuk e futen në rend dite kushtet të shmërin e institucionit prokurori speciale, që ta kjenë si vegel me të cilët dhe mund nesët të kryot një situatë krejt tjetër. Por, ama, do të kemi edhe një moment tjetër parasysh, se gjdo veprim i til që mund të ndodhe, shembul, konkret, votimin nga ona e gjikatës kushtetuese që most eksiston prokuroria speciale, mund të prodhoje një situatë shumë, ose një kriz shumë matë madhe se sa kjo. Dhe nëse qëllimi kryesor i vëmëros, pse jo edhe i BDI-s, dhe të gjithë tjerëve të cire do të ndihmojnë këtë proces, që ta hjekin ose ta votojnë, ta minimizojnë në një farforme prokurorinë speciale, do në thëtë do ndihmojnë në destabilizimin ose në krimin e një situate jotë mirë. Në Maqedoni, ose ma mirë me thonë, do e ndihmojnë që kriza aktuale politike të thellohet, dhe nëse do ndodhe kjo, ajo do ndodhe vetëm për një arsye, që mos të ketë para kujtë e jopin llogari këta të cilët duhet gjikohen para prokurorisë speciale. Atëherë, Umna, rrethi i fundit, sepse nuk kemi kohë edhe shumë. Dakor, në lidhje me këtë çështje nuk... Kush çelësi i zgjedhjeve përfundimtare demokratike t'i kthehemi temës për të përfunduar, po nëse keni t'i replikoni, zotit Adili Umnari. Jo, desha vetëm të shtoj diçka. Unë nuk do bëj këtu garë se sa e për krahim kush më shumë dhe kush më pak, për faktin se... Për katër subjektet e po. Po,
për faktin se besoj se nëse vëmëroja në një rënan, bën përpjekje për ta satanizuar prokurorin speciale, në anën tjetër, LSDM-ja bën po aq përpjekje për ta ngjyrosur politikisht. Edhe e dëmtojnë të dyja bashkë, kush më pak, kush më shumë, është çështje tjetër. Për sa i përket vendimit gjykatës kushtetuese në raport me kushtetueshmërinë e këtij institucioni, unë nuk gjykoj se ata do marrin një vendim të atill për ta shpallë si antikushtetues gjatë kësaj periudhe kur kemi një vakum. Nëse kjo ndodh, dhe në rast se ndodh, dakordohem, do prodhoj situata shumë dramatike, bile më shumë dramatike se sa... Se kaq. Po, po edhe ato që e bëri vendimi 12 prillit i zotri Ivanov për falje dhe abolim. Tani, ka një, për të rikujtuar, ka një marveshjet 20 korikut 2016, për zbatimin e marveshjeve të 2 qershorit edhe 15 korikut, në të cilën në mënyrë eksplicita thuhet, po që se gjykata kushtetuese sjell një vendim që në çfarë do forme do cenoj punën e prokurorisë speciale, 5 ditëve, do të thënë deputetët do votojnë. Po në rastin konkret? Po, po, dakord, në rastin konkret thash, nuk besoj që do ndodh, por në që se ndodh, nuk kemi në pozita për të logaritur as pasojat. Nëse do të ndodh kjo, unë nuk e di do të ndodh. Se kjo mund të jetë, kjo, dëgjom, shpresoj edhe unë mos ndodh. Se kjo çështja e votimit nga ana e gjykatës kushtetuese për çështjen e prokurorisë speciale do të ndodhë vetëm me një urdhër të subjekteve politike ose udhëhecësve të tyre të cilët duhet të japin llogari para institucioneve të drejtësisë. Dhe në situatë të tillë, ata do ta bëjnë këtë vetëm e vetëm që të krijohet një kaos që ata mos japin llogari dhe përgjegjësi. Atëherë që mos ta vazhdojmë me prokurorinë speciale, sepse jemi ka fundi emisionit. Unë shpresoj vetëm një fjalë ju lutem zot Edmond, sepse duhet bëj turin përmbylljes me pyetjet. Shpresoj dhe besoj. Edhe 10 minuta i kemi kohë. Gjykata speciale, gjykata në fakt kushtetuese, nuk do të bëja që planifikon të bëja, por në bëja. Mirë, se një vendim e tilë, atë që e referë dhe zërë fiu... Nuk planifikon e jo, po ka iniciativ të kafë motë shme? Ka iniciativ, iniciativa existon. Po, iniciativa existon. Dhe mund vetëm të edhe shumë mirë e dimë se nga ka artë iniciativa, ta shumë. Mësë të përmendim e më, mësë përmendim e më, po shumë bëjmë gjykatën kushtetuese se ka marë iniciativ, ashtu. Ishte publike, dhe. Një, e dyta, në qofë se ndodh e tilë, jo që vetëm kriza politike dhe thellohet. Ajo, do tjetë edhe me thell politikisht, po do të zgjerohet edhe në sfera tjera. Sigurisht. Ma djetë aspektin e sigurisë. Sigurisht. Edhe në atë situatë, u ke për krahje për 60% populatës, prokurori speciale, që asë një institucion tjetër s'ka për krahje, askush se nga garanton këtë proces fillimit njerëzve daljes në rrugë. Protestet, se si dhe zhvillohat. Se me atë përfundone dhe bisedime, s'ke qka bisedosh, ma. Fëllohat kriza politike. Thjesht, fëllohat. Edhe 12 protestet e 12 prillit dhe jenë asgjë në krasim ma që nëse ndodhë. Pra ndë themi shpresim dhe besim se nuk janë aqë. Shpresim se gjykata kushtetuese nuk do merë një vendim. Të tiju, po. Atëre, si pas BDI-së, cili është qëllësi që të kemi zgjedhje demokratike dhe të pranueshme ka të gjitha palët? A do kemi zgjedhje demokratike? A do pranohen nga të gjitha palët? Me çka garanton Bashkimi Demokratik për Integrim, që cili është ai bagazh që ju do të bindni një populatën që të fitoni këto zgjedhje? Habet shumë çështje. Po, shkurtimisht mund t'i bini. Unë kisha dëshirë shumë të flasë edhe për këtë pjesë, për koalicionimet, për ja që nuk kemi shumë ko. Si fitnisje, kemi një dakordim se partitë me parlamentare do marim pjesë në këto zgjedhje. Kemi gjithashtu një dakordim se kemi kushtet paktën minimale për mbajtje në zgjedhjeve fair, demokratike dhe kredibile. Shpresoj se dhe procesi zgjedhor të kalon pa incidente, me që rast rezultatet e zgjedhjeve do ishin të pranuara si nga subjektet politike, ashtu edhe nga faktorin ndërkombëtar, dhe si që e potencova edhe më herët, e shohim si piknisje për dalje nga kriza. Pra,
pas asaj shpresojmë se do jetë mandat në cilën do bëhen reformat rënjësore në shumë fusha, kurse sa i përket asaj se me çka mendojmë t'i bindim qytetarët për të votuar, ne edhe në këto zgjedhje do të hymë për t'i fituar zgjedhjet, dhe edhe kësaj radhe do kemi një ofertë konkrete. Ju takon qytetarëve të vlerësojnë. Shpresoj se gjitha partitë politike do bëjnë një fushat të ndershme dhe demokratike. Shpresoj se do të kemi ballafaqim me argumente dhe jo me sharje apo ofendime ndaj rivalve politik. Këtë ka kërkuar edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoni sot. Që zgjedhjet të janë. Kjo kërkohet gjatë gjithë kohës, në periudhën e fundit. Sot e ka bërë. Po jo, ne kemi dëshuar se kemi pas një. Kjo është një kërkesë normale. Fushat, fushat pozitive. Shohim kohëve të fundit se kemi tentime nga partitë të tjera jashtë parlamentare që tentohet të fitohet një kapital politik jo duke ofruar idea apo alternativa, por kryesisht duke sharë partitë në pushtet në këtë rastuat. Asa realisë dëmoja, i shëf si zgjidhje, zgjidhje të 11 vjetorit. Po, si zgjidhje apo jo? Thamë në fillim se janë zgjedhje nga fillimi i zgjedhjes. Nuk thot se është zgjedhje e përhershme, do më thënë, dhe se dalje nga krize politike, më dhe mos të kaloj për mes zgjedhjeve parlamentare, sa do pak me kushte elementare, minimale, për themi zgjedhje kredibile në drejtim, edhe pse është pak si turp, flasim që ku e 21 kontinentin evropian për zgjedhje kredibile, këta mua bete bahen do kontinente tjera, mirë po, okej, jemi ku jemi. Edhe nga ajo, nga pas fitores dhe së dëmës 11 vjetorit, nisim procesin e reformave të thella institucionale, ma ndje edhe disa institucione që duhet nështë të ndërtohen prej në zero. Jënë, shpresojmë, se atë që e thamë është gjë normale që fushata tjetë pozitive, në kuptimin e asaj, nga ana jonë, dhe të kemi një fushat të jetë pozitive, ku do të promovojmë programin dhe planet tona për atë që si do realizojmë si qeveri jashtë në pasë zgjedhjeve 11 vjetorit, dhe besojmë se janë, është një proces pas 11 vjetorit, që duhet i reformave të thella, që duhet bëhen në shumë sfera shoqërisë edhe të shtetit, edhe është një proces që më dhe mos të bëjmë tani, edhe pse ndoshta është dashur të bëhur shumë më parë, për fat keq humbëm si shtet. Atëherë zoti Adili, e shihni zgjedhjet si zgjidhje dhe besoni se do kemi zgjedhje të pranueshme më 11 dhjetor, me që tani kemi më një qeveri të zgjeruar, ku është e përfshirme. Po. Ashtu, me tre subjekte politike të cilat duhet të jenë garant për mbajtjen e zgjedhjeve korrekte dhe demokratike. Ne kemi thonë edhe maherët, edhe gjatë gjithë kësaj periudhe që jemi këtu në emision, se unë nuk besoj në zgjedhje kredibile, duke pas parasysh gjitha elementet të cilat i përmende, kjo është një edhe e dyta. Unë mendoj se subjektet politike të cilat do i organizojnë zgjedhjet me shpresë që do jenë kredibile dhe të pranueshme, ata të parat do jenë të cilat do dalin edhe nuk do i pranojnë zgjedhjet si tila, si ferë dhe korrekte. Për arsye se kjo që u shkel edhe ligji edhe kushtetuta, mënyra se si u zhvillua parlamenti ose vendimi i kryetarit parlamentit, kjo është një vegës, kushtimisht thonë, për mendimin tim, e koordinuar mirë mes dy subjekteve në pushtet. VMRO, BDI, ndoshta edhe LSDM. A tjetër. A të ndejesh, të përfundoj, se pak ma heret, pak më herët e thoa se merën subjektet jashtë parlamentare me fyllë. Nuk është fyrje, të themi se BDI-ja është pengi VMRO-së. Nuk është fyrje, nuk është sharje, të themi se BDI-ja është në një farforma jo e cilën zbatan urnat të VMRO-së. Nuk është fyrje, asë sharje se kur themi se funksionarët e BDI-së janë korruptuar dherin maksimum. Nuk është fyrje, asë sharje, të themi, a të përfundaj. Ama kjo është një përgjithsi, me të vërtet, lejom të përfundaj, lejom të është të përfundaj, lejom të përfundaj, se nuk, lejom të përfundaj. Nuk është fyrje, asë sharje, kjo, nuk është fyrje, asë sharje, kur themi se BDI-ja
nuk e respektoj programin e vet politik që i fitoj zgjedhjet e 2014. Ti e din atë punë shumë mirë. Dhe gjithë PD-jet. Nuk është fyer. Më thon, Uniteti do merr pjesë në zgjedhjet e parlamentarit, atë çoq se pyete, ta dish. Dhe shpresojmë se me këtë zgjedhje do të del Maqedonia nga kriza politike. Dhe sa do jenë kredibile dhe sa do jenë të pranueshme nga gjithë këta që i përmendëm këtu, del përfundimisht se kemi kontekste juridike, më thonë kemi probleme reale, më thonë më spam se do kemi zgjedhje jo të liqme në Maqedoni, duke u bazu edhe të çështja e zonave zgjedhore dhe edhe të shumë çështje tjera. Po, sido që tjetë, ne dhe duhet të shkojmë në zgjedhje, me shprejës se do jenë ferë dhe demokratike, me shprejës se faktorin ndërkombëtar do ketë një rol shumë të madh dhe të rëndësishëm gjatë gjithë këtij procesi zgjedhor, me shprejës se aktorët politik të gjithë edhe të jenë të vetë disiplinuar në të zgjedhje, dhe me shprejës se komisionisht zgjedhor KSZ-ja do ta luajë rolin real për atë të cilën është krijuar, dhe do kemi dalje nga kjo krizë e thellë politike. Më thonë, kjo është ideja, kjo është qëllimi dhe kjo është pesë. Për fund, me që edhe deputetët dje te foltorja e parlamentit për herën e fundit, pra në këtë përbërje parlamentare, të gjithë i dhanë arsyet e veta se pse duhet të shpërbëhet ky kuvend dhe jemi dakord deri këtu, por a plotësohen të gjitha kushtet konform kushtetutës dhe kodit zgjedhor për mbajtje të zgjedhjeve kredibile dhe demokratike. Ju lutem vetëm shkurt, sepse unë thash edhe në fillim të këtij debati. Është pyetja e fillimit të emisionit, po do duhet ta përfundoj edhe me këtij momentit me shkeljen që i bëhet kodit zgjedhor për njësinë xhixhash, për çka për çudi u pajtuan edhe partitë parlamentare shqiptare. Këtë konteksti tjetër legal është në konturat e një standardi legislativ, në konturat e një mirëbesimi politik, subjektet politike të më thëmë njërën pajtu, dhe të mbetet që institucionet që me kod dhe me kodin zgjedhor edhe me kushtetut janë në funksion të zbatimit të këti procesi, dhe të qytetarët, por edhe mediat përmes edhe vetë kontrolit, por edhe përmes mbikëqyrjes që do të kenë në prezentimet mediale, pa edhe mediumi ju e ka rolin e vetë, gjithë do të kenë zjerë mësime nga gjithë proceset e deritashme. Mos harrojmë se ne presim së shpejti edhe raportin e progresit, i cili do jetë i kushtëzuar. E kemi lodhur më edhe Unionin Evropian me ngjecjen tonë, edhe se një nga konditat e Kopenhagës për eurointegrim jenë një kredibiliteti i zgjedhjeve të pranueshëm, është momenti i parë që i besueshëm, dhe më vonë, pasi që të ngritet një, të konstituohet një parlament i pranueshëm, pasi që të ngritet një qeveri e një mazhorancë të qëndrueshme, kanë mbetur plot detyra nga përgjinë, nga materiali i zotit Pribe në drejtim të reformave që duhet vazhdojnë me aty. Shkurt, ju lutem, sepse jemi në sekondat e fundit. Duhet vazhdojnë dhe të hyjmë ne në një rrugë. Kam te kaluar limitet të gjitha. Në një rrugë të kthimit të vetbesimit në institucionet e pushtetit dhe në parimet e demokracisë parlamentare. Mirë, unë ju falenderoj për këtë debat të sonte, mendoj që ishim konstruktiv. Shpresoj se do të kemi edhe debatet shumë të tjera, sepse ka shumë çështje për të diskutuar. Unë ju falenderoj edhe njëherë për pranin tuaj, ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Pas 2 minutash apo 3 minutash më njëherë do të ndiqni dhe edicionin e fundit informativ të ditës këtu në TVM2. Qëndroni me ne.